Restaurimi i shtëpisë muze të shkrimtarit Stereo Space në fshatin Gollomboç ka nisë që të marrjet. Specialistët e trashëgimisë në Drejtorinë Rajonale të Kulturës në Korç e shohin këtë objekt muzeal jo vetëm përfaqësues për zonën, por edhe si një urë ndërlidhëse mes vendit tonë dhe Maqedonisë së Veriut. Në zonën e pushtetit ky është muzeu i parë, në fakt do të them është muzeu i parë lokal i cili ndërtohet këtu pas gati shumë vitesh dhe është një vlerë shtuare kësaj zone. Do të përmirësoj ofertën turistike, do të përmirësoj patjetër jetën e komunitetit lokal, pasi qëllimi kryesor është të ketë të ardhurat dhe ky muze do gjenerojë vërtet shumë turistë dhe të ardhurat në këtë rajon për banorët lokal. Në këtë godinë, ku shkrimtari i romanit Pse jetoi rreth 9 vite, do të ekspozohen pas restaurimit të projektit ndërkufitar, të financuar nga Bashkimi Evropian, rreth 25 dorëshkrime dhe objekte personale të autorit. E para do të ndonë shpërndarje figurës së Stereo Spaces, që për irtë së vërtetë deri tash nuk është se ka marrë ato vlerat që i takojnë, edhe e meritonte një vlerësim të tillë. Është shkolla ku ka bërë mësimet e para në zonë. Më vonë ka qenë një shfarë kulturës. Për sa i përket vlerave, këtu nuk do jetë thjesht një muzeum i Stereo Spaces, ku do vendosen dorëshkrime origjinale edhe të gjitha objektet që i përkisnin atij si gjëra të ndryshme. Këtu do ketë edhe kostume tradicionale të zonës, do ketë edhe gjetje edhe gjëra artizanale të cilat janë përdorur nga zona në vitet e mëparshme, në vitet e kaluara, që do janë interesante për turistët. Dhe kjo do sjellë një impakt që do jetë një vlerë shtuar ose një objekt tjetër për të vizituar nga gjithë turistët e pranishëm në zonë. Pas 6 muajsh, muzeu i parë do të shëndrojë Gollomboçin në një nga atraksionet e preferuara për turistët që do të zgjedhin të vizitojnë Bashkinë e Pushtetit.